Gjithë kërkimit të ti vjetra veçar këtë loj vështi privat, kur vjen fjalla për dokumentacion personal, si dokumentacion pronsor, apo për ditë qëfar. Mbetën një sit vendore të trashguara për një shep me diplomat të huaj, por nuk e njohim për mes ndërtimit administrativ të vetë. Pjesa dërmuese për të studiuar ashtu si çdo të duhet. Në Greqi, për shembull, ka tre arkiva kryesore mbi dokumentacion në audio, po ashtu 1500 dokumente, dhe shkolla e studimeve klasike korrespondencës së vet. Një pjesë tjetër është dokumentacion i prodhuar nga porta e lartë mbi këto territore. Dhe vitin e kaluar ne kemi marrë sot gjendën në arkivin qendror shtetëror. Në ndërkaq, në një dhurim të dytë prej 620.000 dokumentesh që prekin gjithë që të aksesoheshin akoma në arkivat osmane, besoj se do të pasha për ne. Edhe këtë e lidh me atë çfarë tha drejtoresha e muzeut në fillim. Të dhënë idenë se si drejtoria e përgjithshme e arkivave është e gatshme që këtë sasi dokumentare jo të vogël, prej 40.000 dokumentash, t'ia dhurojë muzeut të Tepelen. Më në shumë, më në fund, pas disa vitesh, javën e Alipash Tepelenës në Tepelen për 50 vit. Qëka do të thotë? Le të mirë presim aktorin Kudret Alika. Trupi në janin, të vranë në Ali Pasha, të grinë.
Ali Pashës. Po. Si ndjeni, si ju duket atmosfera? Atmosfera është shumë e bukur. Shpresojmë që këtë ty tjetë një vit i banë. Për mua dhe për gjithë, njësë marsit janë në Panajin. A ka shfaqur interes njerëzit deri tani? Gjene bukur e duan gjithë. Çfarë po promovoni sot këtu? Po, unë jam me veshët populore. Këtë bashkia dhe nga bashkia të Telen, me një për partizan të Telen. Si ju e cëmë biznesi? Sa këtë poshë? Jo. Po jemi një intervista, zotri, na i prishe. Shpresojmë që të jetë një vitin barë për punën. Po duke krahasuar me vitet më përpara, si ka qenë? Akoma nuk kam marrë ti të them që është vitin barë. Se tregon kurrikulumin. Kush fajt më shumë interes për kostumet popullore? Vendasit apo turistët? Janë vendasit e larguar, janë migrim. Kryesisht edhe njerëz që merren me këngën popullore. Këta janë, pjesa e interesuar. Edhe pasaj kanë një të rralla tek nuk kjo bëjnë i dhura. Rops. Në kohë të vëndi gjithë një qajnë rigonëra. Ku i mblidhne? Janë dhe egra, bio i ke në malë tëra. I ke të malë, i bio i që lule ake, shikoj lule ake si e ke. Shikoj rigoni, në viozmëra, balsami, murizi i egrë për kolesterol, e tesione, i ke të tëra. Bio në mjekësore, i ke bio të majë gjati. Gjati me këto mire të rjetën, u i shtot i shesun. I keni mbledhur vetë i gjitha këto? Pa tjetër, i porosis i blej. Porosis e vesë të smundem. E resajt është që mërë një pjesë në Panajirë? Gjithë një sajrë jam bërë Panajirët, ka marrë pjesë gjithë një. Ju ka ndimuar kjo në biznesin tuaj, ka të reqje? Pa tjetër normale, se kjo shumë kam eksëzuar malë gjithë një. Mi të rapunoj me turistë në i qëtot. Po këtu në Panajirë, ju blinjë e si? Dhe kështë me zonë, qikojmë, po herë të dishesu, se ndaj këmë danë. Po, është tjera e parë, vim nga Gjiro Kanstra, Arguror Lizeta. Qëfar pësyroni sot në këti Panajirë? Përveç gjithë veshjeve popullore, që ne përpiqemi të qëndrojmë besnik traditës, pa lëvizur në detaje dhe në elementet të tyre që ato kanë, risi për këtë javën e Ali Pashës është veshja e Ali Pashaj dhe veshja e Lord Byronit. Një punë që unë kam qëna shtatori që po punoj për të qënë e pranishme në këtë Panajirë. Është nga takimi i parë që ata kanë bërë kur janë takuar me njëri tjetrin dhe unë nga fotot e vjetra janë përpjekur që të nëzirë ashtu si qka që veshja t'i punë. A dirë ju punoni vetë? Po, me bashkëshortin. Keni një biznes? Po, unë punoj me bashkëshortin dhe me pjesar të tjerë të familjes time. Si është e curia e biznesit? Që ka ndikuar vitet pandemike në biznesin tuaj? Unë të them që vitet pandemike ka ndikuar shumë për mirë tek ne, sërse në dhanë ngo gjako, që të zhvillonin ngo gja modele që ishin të vështira dhe donin ko, edhe ti risillin ashtu si shtu. Por përsa i përket tregut, tërheqës, qëfar tërheqin më shumë dhe nga kush blijet? Mund të them që tërheqen të gjitha krahinat, më shumë ka kërkesa përveshjet e Gjirokastrës, dhe pjesa më e madhe e klientelës janë porositës që vim nga jashtë. Po përsa i përket kostumeve, dhënje me qëra për evente të ndryshme, për dasma, a ka të rishen? Po, të rishen, jashtë zakonisht shumë, që tani kanë filluar pronotimet edhe porosit për datat e dasmave, që njerëzit duan të shkojnë krush të veshur me veshjet e arborizë. Faleminderit. Faleminderit. Jemi në qytetin me Malier, kemi një bujtim pranë në Lumit Vjosa, falë pozicionit geografik që na i ka dhuruar këtë thesar, në sakrificat që kemi ngritur, me ndimën e pushtetit vendor, na afroi një rrugë si fillim, akoma s'ka përfunduar. Jemi dy bujtina që jemi pranë, një nga përfaqësuesit e bujtina Vjosës. Konkretisht çfarë gatime është tradicionale? Tradicionale. Ne punojmë me gatime me saç. Kemi mish të egër, lepur të egër me çumlek. Kemi mish dëri të egër me çumlek. Kemi kec me patate. Kemi mish zoq pule me oriz. Zoq pule me makarona jufka, si që këtë që dhërë. Kemi petanik, kemi byrekun, me lakrat e egra, bukën e bëjmë vetë. Kemi rakin ton, kemi një që na punizon, e kemi shumë pranë, një kilometrë prejnë, është kantina Sinani. Kemi edhe në lartë në kodrat që i kemi përbalë bujtinës, kantina Derveni.
Ose kemi edhe të ndryshme. Prej sa kohë se keni hapur këtë biznes? Ne kemi që në qeshor që kemi hapur. Si duket situata? A jeni të kënaqur deri në këtë moment, duke qenë se është fillimi? Po, jemi shumë të kënaqur se na respektojnë edhe vendas, po na respektojnë shumë të huaj. Vinë me makina camper. Dhe ata s'ka dit që mund 2-3 makina. Dhe vinë dhe shumë dashamirës që vinë që nga Tirana, na Përmeti, na Gjirokastra, vinë dhe na respektojnë. Mendoni se ky panajir ju ndihmon në promovimin e biznesit tuaj? Pa diskutim. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, duhet bëhet edhe herë tjetër. Sot u organizua këtu, mund vinë prezantohemi në Gjirokastër, mund shkojmë në Përmet, mund ta bëjmë qytetin tonë. Ta bëj qarkun në çdo vend të japi vlera, ta bëjmë edhe për fshatra, se të gjithë që i kemi përreth janë shumë të dëshiruar që të bëjnë biznes. Faleminderit. Ju keni atë kujtinën me kuaj? Gjithu. Kujtina Vjosa. Jo, e merë në tëndë. Në shumë ashtë dërë majgaj. Por duhet të them dy fjalë për lidhje me kasollin dhe i thon kështu. Kasollja kërkon hoxhaku, zjarrin që këndon me vete. Aty sa kalon në pragun duhet çuar 25. Krejt kolltu që duhet hequr, duhet shtruar ca qylyma, duhet shiu të këndoj, i qatimi la marina. Në lidhje me kasollin, Ali Pasha që i pason shumë gjerë. Unë falenderoj, falenderi shumë. Po, vetëm për këtë panajir kemi ardhur që ta promovojmë mallin ton. Çfarë keni? Kemi fruta të fata të karamelizuar me mjalt, halvë ajo tradicionale që është kohë të para që është bërë, edhe lëpirëse për fëmijët, domethënë gjithë llojet e shijeve. A ka të rëndësishme në qytetin e Tepelenës si u duket atmosfera? Shumë mirë, shumë organizim, shumë mirë, njerëzit janë të mirëpritur. Kanë ardhur, kanë blerë? Shumë mirë. Ne na pëlqejmë. Kanë blerë? Po, po. Ju vini shpesh në qarkun e Gjirokastrës? Po, në Gjirokastër kemi qenë, po këtu për herë të parë po marrim pjesë. Në Gjirokastër kemi qenë gjithë panajirët, na kanë ftuar bashkia. Këtu për herë të parë. Po na ka pëlqyer, edhe pse është herë e parë, shumë mirë. Po në qoftë se ka rreshje, si bëhet, ku mund t'i gjejnë produktet tuaja? Produktet tona jemi në qytet. Në qendrën tregtare të qytetit. Atje jemi në korridor, të vendosim. Atë aty mund t'i gjesh për që janë të bëra artizanale, domethënë janë shumë gjesh shkollaj. Në shumë vende shumë gjesh.